e tjera, bëhet fjalë për shumë të mëdha parash, parat e shqiptarëve, parat e mia, parat tuaja, parat e prindrit tuaj, të njerëzve tuaj që jetojnë në Shqipëri, kështu që kjo është një çështje goxha delikate për të diskutuar. Kush tha që s'po diskutojmë një çështje delikate? Në cilin moment përgjigja ime dha përshtypjen që ishim duke trajtuar një çështje delikate? Po pikërisht se sikurse thatë juve çështje delikate, duhet që proceset e nisura, duhet që të heshtet dhe mos të vjenë në presion politik, por duhet të mbështetje maksimale derisa kjo gjë të kulminojë. Në mënyrë që edhe ata që akuzohen mos të shesin edhe mos të fshihen pas petkut politik, por të ballafaqohen plotësisht me përgjegjësitë ligjore për veprimet që kanë ndërmarrë vetë. Pra shkretë e kundërta, pikërisht sepse është delikate. Pikërisht sepse është delikate, duhet që në moment që ka nisur procesi, duhet heshtur që kjo çështje mos të trajtohet politikisht më, por të marrë rrugën e drejtësisë. Që në këtë aspekt unë jam nuk jam nuk vër dorë në zjarr për asnjë institucion, por deri tani po shikoj që fakti që SPAK-u ka vënë në pikpyetje dhe ka tronditur thellë nivelet më të larta të korrupsionit në Shqipëri, dhe faktin që në disa vende të ngjashme, institucione të ngjashme, sikurse ka qenë USKOK-u në Kroaci ose Direktorati kundër Korrupsionit në Rumani, kam pasur efekte të ndryshimit radikal të lidhjes politike, unë jam duke shpresuar që njëti efekt jetë edhe në Shqipëri, edhe për sa kohë proces po ndodh, edhe po shikojmë, unë e di që ka pasur durim të madh, unë di që nevoja për të vënë në vend drejtësinë është shumë e madhe. Po shpresoj që kur të ngrenë ato akuzat, ata mos jenë të ngutur për të lënë poshtë lëqe ligjore, por që ta ti vërtetojnë përgjegjësitë ligjore, përgjegjësitë për shkretë të ligjit, ti vërtetojnë në katërtsipërisht dhe mos të ndikohen nga humori, ulje ngritjet e opinionit publik. Që në këtë aspekt, tashmë që SPAK-u po vjen në lëvizje, unë ka pasur frikë më para. Qëllimi im ka qenë indiferenca ndaj akuzave. Dhe atyre me të vërtet ka pasur një lloj padurimi kolektiv dhe pjesë të cilës kam qenë edhe unë, që ka pasur shumë akt akuzave që ishin flagrante dhe shikojmë që nuk ndërmej as i veprim. Por tashmë që po shikojmë që ndërprime po merren, që pranga to vjen, tashmë atyre unë shpresoj dhe besoj deri diku që kjo organizatë, kjo institucion, por kjo reformë drejtësisë do të japi fryte edhe me shpresën e mirë, si duke njohur vendet e tjera të ngjashme që kanë qenë në faza të ngjashme, dhe që kanë pasur po të ngjashme të mbështetur nga jashtë, si kaq në USKOK-u ose Direktorati kundër Korrupsionit i Rumanisë. Por në fillim të thënë do doja që SPAK-u të madje të jepi maksimum mbështetjes dhe mos të sabotojë punën e tyre me veprime siç janë amnestia penale, e cila faktikisht vetëm liroi jo vetëm liroj 10 rezultat të korruptuar, por edhe dha sinjalin atyre që sot janë në hetime për të thënë që mos folni, sepse ashtu kështu me një vendim politik ju do të gjiren të lirë. Pra frika ime, ajo është gjemeran për mua se sa vonesat e SPAK. Për mua më rëndë është fakti që të dy partit kryesore bëjmë bashk, i bëjmë bashk votat, pavarësisht se në sheshen rukë kemi deklaratë, pasi kemi deklarata si ajo që përmendëm para të kryeministrit për mbështetjen nga SPAK-ut, e pavarësisht ato deklarata e figurave të opozitës ose Molotovëve, shikojnë që kryen puna për kërcënimin e përbashkët prej ligjit, bëjmë bashkë votat dhe lirojnë me 10 rezultate. Pra kjo është shqetësimi kryesor. Për sa i përket pasaj a do preket velia e AX-s ose Y-s, unë do doja që kjo çështje në momentin që ka nisur në hullin e SPAK-ut, në momentin që shikojmë që ka marrë në pyetje, ka procese, më mirë është që mos ta vendosin SPAK-un nën presionin e humorit të opinionit publik, dhe proceset e ecin në mënyrë natyrshme duke zbatuar maksimumin në standardet e drejtësisë. Dhe ne urojmë një gjë të tillë, po pyetja ime radhës është sa është lëkundur majoranca zotin Urellari në këto kohët e fundit, në ditët e fundit pas këtyre skandaleve që po